ka marrë flak shtëpiza e festave në sheshin Skënderbej. Një nga shtëpizat e festave të vendosura në sheshin Skënderbej ka shpërthyer në flak. Mendohet se zjarri ka shkaktuar panik të qytetarët, të cilët kanë qenë të pranishëm aty, por është neutralizuar shpejt nga zjarfikset, të cilat kanë bëritur në vendjarje. Nga flakët nuk ka persona të lënduar, por vetëm dëme materiale. Dyshohet se shkaki zjarrit ka qenë një shkëndijë elektrike.